go, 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 go. Tick, tick, boom. Ose Alba. Jo e ke lugën mren, këtë e ke për ta përzi. Dita marë, kështu nis një ditë e bukur për femra. Po pse s'kanë fjetë dje vonë? Pse pse ka ndodhur? Kena trupa ka ty. Jo, Po dhe? jargoni. Ah. Futëm po jargonit e kem tesha ta Po. trupa. Eh. Ishte shumë profesional. Sot më mirë kuptoni. Jo, mi unë u zgjova pa energji. Që kena nejt pa gjumë prej jush. Prej nesh? Po s'kena Prej bo teje. gjëne. Qo me pastru bagjet përpara. Me mua, me këtë do flisni. Me sytë O, pas ka... E të rrjedhin, thuaj, duç. Normal pas kemi dhe zarf. Kam një pyetje. Më thuaj. Çfarë s'kupton për pjesën brenda gardhit? Brenda A, gardhit. po, Brenda po thjesht ishte blu ajo. po, isha ulur aty. Pse më thua më fal? Sigur jam unë polic. E ki ke llogarit me atë lart. Nuk e ka emrin Agaj. Aga, Doni buk? dum. Edhe pas hangëm s'është problem. Jo, jo, Me lej nga unë. Ti dhe ti ma të putë çika të zilen aty më silën. Cilën? O, si qysh. Çangën. Hajde, ma të hapim që kam të Mr. Kryefjall. Vim. Ylli pse del nga gardhi kur s'ke punë? Mrena gardhit jam. Urdhro? Mrena gardhit jam. Jo që të pash dole parë. E bëre një kështu tap të shpejt. Jo, jo, shko. Po, Kur? po, po. I keni të tre avate këtu. Jo, Andrea, futu plak, futu. Ju bëft mirë futu po. Ju bëft mirë edhe mos dilni nga gardhi përveç ngjofsha të pjatave mirë. dhe punës. Në mënyrë absolute. Në nxjerr shqip ti ashtu po. Do vit pak më vonë te ju. A është zarf? Punë me këta gjigantat një, pastaj do i prapë. te ju. Ti të na lexosh zarfin do. Kur mbash pun, na si t'ja vem dashit. Jo, dash e ki shokun pa, dash pa brina. Jo, jo, mos u mundo me marrë emra ti të kanë. Frederik! O, zot. Frederik! Frederik! Golden tak, golden tak. Come on, please! Të gjithë bashkë. Kur plak. Zoti kryefermer, hajde. Grupet janë kështu. Dil këtej Big Mama, Elinara, Limi, Danela dhe Ester këtej. Eran, Gani, Casey, Alba Nur këtej. Fermer, Agaj ka vendosur që sfida juaj për sot të jetë rregullimi i dy parcelave dhe mbjellja e kubikëve të perimeve. Grupi që mbaron i dyti është humbës dhe nuk do prezi gjëra të mira nga Gaj. Tani, Po e them këtë gjonë që Po do të vi edhe ta një- kem një- parasysh gjithë. Në Kjo është ndarje raciste. Ndaj punës. Po, janë gjithë njerëzit që punojnë në fermë dhe gjithë njerëzit që s'punojnë, përfshi dhe mu. Ti je njeri që punon goxha. Jo, Alba unë nuk punon punoj. goxha, Nuri Unë punon nuk goxha, punoj. Ganiu punon goxha, Unë nuk Esteri punoj. punon goxha. Tashi fillon sfida me rënien e çangës. Gati? Mos i ngacmo. Go! Nëse, nëse, nëse. E ke ato. Se ka push. A pleku Roni unë se mirë. nuk lejohet ndihma, ose ndizja pak edhe hajde. A ka edhe një kështu a s'kena edhe? O, bo, bo, Unë kam ndajt aty. o, bo, bo. Nuk ban ashtu më zemra. Shpjegoja mo, shpjegoja. O, o, o. O, o djali. Ja, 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 ja. Ja! Po ik marrë Po, po, preje. Ka gjëja marrë, ka gjëja. Bëj vetëm i kuadrati e. Që lart, që lart. Çoj lart, çoj lart. Çoj lart. Një sekond, Gani, hajde këtu, Gani. Gani, hajde këtu. Kush mungon tjetër? O goca, hajde një pak këtu, hajde, hajde. Alba! Alba! Që ku ka shkuar? Hajde më këtu, tash që të them unë. Qik shumë asaj. Kur nuk e bën diçka çka i futi. Për ti ti qik si shumë asaj, na e vër në vi. Jo, nuk kam që i bërtas dikujt më shumë dhe kujt tjetër. Po jo, Ti vonove na ndihmo. çerek orës të bërtita. Na ndihmo. O Gani! Gani! Po nuk kemi Frederik. Lutem të jo. Ke këtu më vlla, këtu, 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 këtu. Ajo e ka ndalë aty e do. Se s'me bagla. Ku shkoj të marrë bagla? Shkoj e ronë. Okej. Vesh që dalë, qash, qash. Ma gjonë. Ma gjonë shme, ma gjonë. Po s'kam e buton. Ma gjonë, qash, që të pak. O dim, kam e buton, o dim. Se po vjen për vjell. O shpejt. O Gani, ne ju, ju tregum si kallet, ec kalle mos u bë. Po, kallën e marrë. Po bje loja, është për dëmë se për... Po nuk është loja, ne si ju ka zum juve, o Jo, puna ta mos bëjmë. merr me bigun, tregoja ka një seronin na i tregoj. Po e ju, rëni! Rëni! Mos ju avarni mua Po vetëm. dhe me pa pazar, më po këta se që dhe me thanë, kupton e? Po ti mos Shko tire me rëni! Rëni! Po u taj se kjo përhapet me atë. Rëni! Për 2 minuta në për tokën tani me... Okej. Duhet ple shumë, duhet ple me e. Mos e shpërndani pleun me lopat. Më dëgjo mua, më dëgjo pak një sekond. S'na japin këta. Mos më bërtet fundi, po të më keq. Nuk ta përsërit. Po merre pleun i dhe gjithë vendin dhe shpërndaje me atë. Na me mas kultivatorin e shumë me bë për bolla. Toni, qa jeni tu marrë me llafe? Po kërë i fermer, ku e kom kultivatorin, Si në bë. kështu. Jo të ma vanu proces që në bu. Si je të e bo punën Unë e tonë kam që da fillim ti se Nuk ujë. je të e bo punën, të betona. Okej, hajde këtu. Po si je të e bo, bra Afro, beson? qëtë se jo, vetëm një... Pa peshe që një një Po, me premioti, po ma hu plojnë, e vlo. Ata për ta thonë diçka, le i qetë. Po jo më nëse s'ka qetësi, o vlo, se njerëz jam të Ta dhe. kanë da. Po më lënë ma me fol. Pa mundësi me fillu mbjelljen. Mos më shëlegojnë. Vallai, o qika je të e di që edhe nuk je kërkun, o i zemër. O, nuk të kam, Mos nuk të kam eku. Mos më shëlegojnë. Nuk është në rregull, nuk ka transparencë, o, o, kërë fermer. Aja, a rregull, ta tregojmë të këtë, bimë. Ale aty, of. Ata morën ata, ata jallash, jo atyne. Po unë përfundova minimu ekipit tam, o burr. A jallash, unë atyne. Erdhën e ta morën, nuk e gjënë tënde. Po ti je me ata, po je bre, ora. E shpjegoj. Nuk jam me Ti je me ata. ata je. Jo. Me ata po dukesh ti. Jo, nuk jam me ata. Unë jam me grupin tim dhe unë s'dua të humb. E thash jo në fillim që po bëjnë Po hile. jam që je me grupin. Këtë tha Frederiku, marroj, e? Ti e le vetë. Po unë qëllimisht e lash Po ranin e fundit. qëllimisht pa justifikim Jo, që pa s'u përdorin justifikim, kubik, se kubik, unë kubik, ishe. me 300 kubik. E, po çfarë më Ata, Po qa me të bëu unë ty? Po më pas prikshi jotin, Po nuk e më intereson, Po, është që. Jo, jo, ti intereson se s'mund të mosh veglën tonë. Jo, një ke hup. Vegla ju, Ne me vegël prishme, po, kjo ishte e jona. Emrin e juj nuk e ka. Na, pa Po, të po, shef, ishte jo, ke, e keni hup. ke gjoja jonë. Ti as nuk e dhe si herë, vajtë Ti e more, ti e more. Erdhe na more veglën e punës. Ju grupi andej, grupi e Randit dhe i Ganis, e kishit makinerin blu. Ajo që makineria e autorizuar për të përdorur që në fillim, nuk e ndezët dot, është gabimi juaj. Morët një tjetër, që është prap gabimi juaj, se unë ju thash keni atë aty. Një gabim e nisët ju. Sepse duhet përdor ajo makineri, qa s'kupton? Që ajo e autorizuar për të punuar tokën, në cilën pikë jam i paqartë. Kaq. Vendimi Agajt, ky do komunikoj tash. Grupi juaj do rrit pushim që kur të bjeri gongu, për herë të parë, jo, do rini pushim. Sa që kur të bjeri gongu, derisa të bjeri gongu për herë të dytë, që të keni mundësi dhe këta ta barazojnë pak garën. Kështu që uluni, pushoni. Ju keni mundësi që kur të bjeri gongu, disa minuta, dhe derisa, do me thënë, filloni me gong, mbaroni me gong. Jeni në rregull? Të përdorni atë blun, ta barazoni pak punën, që të rifilloni në mënyrë të barabartë. Okej. Me ide, Marrë unë këtu me... Po, aty do Se Randi e ka filluar justifikimin. Po jo, jo se ka Frederiku që fut intrigën. Kom bo unë me hile. A ka kupta, është Frederiku. Në vend që me thonë, ka një aga e merr vendimin ai, vjen thot kom bo unë me hile. Ideja është kjo, ja u shpjegova se janë duelsishe, duhet të përfshiheni të, të katërt në mënyrë të barabartë në mbjelljen e këtyre. Jo t'ja lëni Andres me që Andrea di, se ti s'ishe, ja u thash, po ta them dhe ty. Jo, mor. Andrea mund t'ju orientoj pak, duhet i bëj gjithë Andrea. Okej. Tani më dëgjoni me vëmendje. Po. Në qoftë se i bëni bukur, në qoftë se ta i bëhet një kopsht i bukur, që ka lezet syri ta shofi, agai e shef dhe prisni gjëra të mira. Okej. Si pasi Alba ti. Kështu duhet të dali kjo. Andrea, kam bë mirë këtë. Alo. Se ke bërë mirë. Shiko Sa më më të. lege. Ose dhe veç ka një anë, është një qitë një këtë një këtë. Nga ma që ka të kazmën tjetër ku është? Pen. 15 janë këtu. 10, 3, 4, 2 jetë jashtë, 17. 15, 17. 4, 6, 8, 10, 11, 13, 15, 17, 20 dhe Edhe 15, 37. Shumë i dobët Në rregull atë vëlla. Je shumë i dobët Big Basta për zotin. Më thua mua ti për TikTokun për bukën e gojës, më thua mua unë ti. e shoh, vëlla, O unë zemra e e ke gabim. Edhe unë e shoh që ti je i dobët, je i aq i paaftë të promovosh muzikën tënde sa që kërkon nga TikToku të promovosh muzikën tënde. Do në gjëma ti. Ha? Do Po, po. iko, po. Shmang një energji negative që është fut atje në hije, se nga nuk rrin dot dielli si u thash të truhet për ne. A pse si lëpijet atje? Lepirë sa më burë, janë lepirë sa të dy. Njëri më lepirë se tjetri. Valla, mu më duket realisht mirë me nejt këtu. Ani duket mirë, mirë, në rregull, aq kemi punë. Jam i sigurt që po të na kishim sjellë edhe pak mirë, do na kishin thënë Andrea. Jo, po të tjerët që ndjekin ty nuk mësojnë të thyen se je Se influencer. tik po, që TikToku mbyll TikToku buka gojës. A e kupton ti se çfarë lidhje Qa, bani? qa lidhje, oh! Në fund, Tjetë për shembull, vlla, shembulli më i fliqur i është- Analisti. Është është joti Big Basta që flet për tjetrin pas krave foli vlla në fytyrë. Atëherë Big Mama të tha, kështu kështu muhabeti, fol në fytyrë. S'ke kurajo. S'ka më, nuk e di si në fytyrë, se të ka tre. Jam- jam Në cilën frikacak. fytyrë? Nuk e kurajo vlla, pik maroj. E, po Kape pse qellin s'pranut- e dhem. Pse nuk pranut me nete fakir pra me që jeni trima? Se na ikën shtrem, se sa shtrem ka ik limi, ju mas limit. Po jo pra, se s'merrni vesh. Po, po. S'ka faj. Keni ik shtrem. Për çfarë e bëjmë fijen? Kokë? Shikoj, tani e ke drejt këtu. E ke drejt tani dëgjo mua tash, mos i shkun ka para, i që atë këti. Jo, nuk di shkulje. Më jep një kazme. Afrojmë pak. Ra. Ja. Që e kam. Shikoj, e ke shumë drejt. Shikoj. Keni dalë Ja kjo, ja kjo, ja Jo kjo. bre se këtë e kemi bosh tash pak e kemi. Hajde tani shikoj, shikoj. Shife. Shife, shife, o, o bik, O shikoj. zemra ime, po ec ngadal ngadal bi mak me heke kishte. brenda. Heke pak se s'shoh. Po më bëjmë një rresh tjetër këtej, më i them asaj se tani këto Po janë i bërë shumë thash në drejt shife. limit, po vetëm i bën Ashe. shtrema shtrema. Me sy. Nuk e di. Vesh. Lëre. Vetëm fillimin e ka shtrembër ajo, të fillimit mund ti. O Dana, duhet shtrëngohet kjo roja jo? A but, veç ta mbuloj. Po po, mbuloje. Ama ta shtrëngoj kështu? Po, ja kështu. E tam, ama okej, ama but ta la ata shtypi. Mu- Mush e mirë. Bravo Zama, bravo, bravo. Bravo jeni të mrekullueshëm sinqerisht. Hajde. Bravo. Do ja dalim, çuna. E rand, e rand, çuna mu pak zamër. Ma e pak ma ma kana. Ata po i bëjnë shumë drejt, e që dhe. Hajde, se mos tani se pak i gjenon, nuk shko me qit me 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 garu. Edhe një tjetër të aty. Keni kohë, Eran, o Eran, po pra keni kohë të punoni tokën, jo dy orë, jo vlla. Jo ti, tashi dëgjo mua, do punoni tokën derisa të bjeri gongu prap. Dhe pik, është agaj, nuk jam unë. Okej, Lesi mua vetë. dakor. A nuk din sen, more. Hec, po, okej. Speca Alba shpejt. Ndërsa ta bëja, ba, bëja lojtarin e bazojmë te gropat e këta tjerat. Ke speca urdhër. Po janë sallata moj. A, sallatë. E, më desit. Po, zot një durim. Po qam, stop. Stop, Big Mama! Ha bre! Stop, Elina, stop. Hajde, afroni pak gjithë. Më jep një çik ujë. Në benzinë. Ja, ku më jep më ujë atje. Po, piva. Dëgjoni. Agaj mori vendim tani. Me që shumica jeni lodhur dhe s'jeni mësuar me këtë lloj pune, është normale. Shkoni në shtëpi, pastrohuni, freskohuni, pushoni, ushqehuni dhe kur të bjeri gongu prap do vini të mbaroni sfidën. Unë dhe më mirë të Po, vlla, ne dom ta mbarojmë, se s'do me dhe jam jena ula, mu shpla. Është Jo, ma jeta ime, jo. Albano, me Më mbaru. vjen shumë keq. Vlla, na kanë ngelë edhe 5 copë. 5 copë na kanë ngelë. Është e pa diskutueshme. Kemi arritur në një bashkëpunim të fortë që arritëm këtë Po vetëm këtu, vetëm këtu bashkëpunim, se kështu me servilizëm. Kaq më duhet për detyrën gjithashtu. Tani bëni çfarë doni. Shumë Dhe faleminderit. gjeja detaje, vure re, mund të dal pak se s'ka problem. Jo, nuk mund të dalësh. Jo, I vura vure re re, i detaj. vura, i vura. E çfarë detaje po them? I detaje shumë të bukura. Ra gong. Ciao, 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 ciao. Grupi jonë, Hajde, Ester. Forca! Oliv, Po shkojmë te ra gongu edhe të marrim edhe ato 6-7 fidan me ujit e ujisu. Po, kam rreshtë, s'kemi vizë, o Olim. Olim, Po pra ja ta bojmë vizën tani. merë kazën, merë kazën. Do një kanal. Kanalin e vogël. Ku, sa janë? Ose vi kështu se i nguli me kunja. ha? Sa janë? I nguli me kunja. Ester, e kemi gati ca në ato? Qërë, Me spinaq? shpunda? Po, e shi i kam do. Shkesë ka kos ato sallat kanë y. Keni më për të mbjellur? Jo. Ne jo. Ju pra ju them. Jo. I mbollët të gjitha. Po këto s'janë këtë ti. Po, ato s'janë. O, lagi. Lagi me shampanja. Ka ndodhi, ka ndodhi. A priti ngulim dhe këto të vogla. Mbaroj. Mbaroj pra. A e ngulet fundit? Oj, goce. Qa, për, për një lule do e mbajmë ne? Jo, jo, ja, se janë dhe një 3-4. Janë ja 3-4. Po. Pa ta kanë dhe 74. Largoni se kena maru. Gani, o Gani. Po, më fal. O Alba! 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 Aha. Dëgjo, shko thirre pak Kejsin di këtu. Po, shpirt. Ha. Zoti kryefermer, grupi i Esterit, i Danelës, i Elinarës, i Limit dhe i Big Mamës janë fituesit e sfidës. Ole, ola. Kejsi, ri pak aty te dritare, ti dëgjosh dhe ti. Me që jetë grupi humbës, të dëgjosh. Grupi ju ka humbë. Çfarë përfitoni ju humbësit? Ju që fituat, bravo. Mund të largoheni. Biles largoheni, çik se kam punë me këta. Ah, okej. Si që thash dhe që parë nga Gaj, ju humbësit do keni një penalitet. E para një herë, do keni penalitet ju që humbët. E para një herë do i mbaroni të gjitha këto, do i mbillni të gjitha, sepse mund të vinë ditë më të zeza, mund të jeni me 3% buxhet dhe këto do hani. Bëni mirë t'i rrisni. Nuk është nuk është çështje e ke duhet duhet i mbaroni sot se s'bën ato. E dyta, që është më e rëndësishme, do kujdeseni për prodhimin e të gjitha nënprodukteve të qumshit në fermë, ju që humbët. Kos, gjiz dhe gjalp. Dhe kjo detyrë do vijoj deri në njoftim të dytë agajt. Nuk mbaron detyrimisht të premten. Përpos punëve tjera që jep kryefermeri. Keni ato, keni dhe këto shtesë. Qartë? Se keni zikde, e? Jo. Po jare, ku i ke dy të zime tash, i dy... Bëj transport në... Po, u zi për kjo. U zi. Po, ja udha dhe Atë voj. Limon? Limonin ja kam udhë, tre katër herë. kjo. Limon, je lugu. Unë kujtova se deshte vetëm dy pika, dhe. Po, ku është ty vlu, dy pika hedh, po, se. Ku është ty u ze, jo. Mirë. E ka dhe më shumë jashtë, e? Ha? Në rregull. Kujdes të gjithë të blu. Kështu. Shishe tjetër, po? Ha? Po, dhe tjetër, po. Andre, ku ka veni kjo, Andre? Mua më me kur e këdërë. Ato këtu. A ikin? A ikin këta? Qito ne që pa të mbrëmë. Ne i mbaron të gjithë. Lavamanin pastër, Jo, jo, jo Big Boss, apo ne? Po, edhe tani s'ka gjë tjetër. S'ka, duhet ikim, mbaruam. Ikim. E, s'ka kur dojmë prapë, vim prapë. Tani zhulin edhe krimin e tyre ne s'e pastrojmë dot, po që jemi pjata lashtë. Ikim, se ma prit. Gjitonen që... Kom dyshimin tim, as nuk më interesa fare, as m'ja përmen emrat kalamajve. Ka kupto, janë ata që kanë thyrë rregullat, tash ku në limitet e rregullave, ka kupto? Jo, vlla, unë do ve kokën aty s'do rri me ketchupin e kalamajve që kanë ardhur për të rritu, për të eduku. Fakirat. Ata të dy kanë qenë këtu. Po, bro. Kushdo që e ka bërë duhet të dali automatikisht nga loja. Që tjetër për me... Po ti për ça jep këto vendime, është strategji e jotja kjo për Po ça? që strategjia, në më konë strategjia, emja i shkon e kësha po ve. Dora ju thaft. A i ke bo tjetër këtë qapër? Po ajo ka qenë, ajo ka qenë të tu punu më. Ester. Jo, më na ishte Shyqyr. jo vetëm ditë. Fakirët e kam bo pjesën me ketchup. Jam e bind me që fakirët e kam bo. Po se e kanë kthy dënimin e vet Ata edhe. kanë qef shumë me vazhdu dënimin edhe bëjnë gabime. A je, a, a je këno e lumtur? Për çfarë? E kanë bo ashtu. Hajde, do As e lumtur, as e mërzitur. Do lahen, s'është se na tretën ose do Po, Që bajnë me nerva. Po i 3 mujore, jo 90 ditë. Unë të me ka bo Elinara. Jo, jo, nuk e ka bo Elinara. Mund ta ketë bo dhe Albana. S'është, po tallesh Po, ti pra, Antoni. Që jo. Po ça Le thua? Albana si bën, nuk është për këtë punë. Ky i Andreas është. Më duket. E pra atë s'po e gjej dot. Jo, ato janë këti... Që, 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 prit. Te Randit. E randit janë. Po këta të kujt janë këta veshjet kështu? Mi si la mundi sa? I marr unë. Ku janë djemt? Në super viti. Në super viti. Është kështu. Qërë e këta, joki. Bëma qatë ketchupi? Anduel! Anduel! Bëma ketchupi? Prit, prit, prit. Mos i me se ato dy janë konë, Leni! Ju e keni bo me ketchup atë? Vetëm kaq e beson ti? E besoj se veç ju dy jeni, vetëm ju dy keni qenë. Vetëm për mu shkatroj digji. Unë di shkatroj të ketë me ketchup. Është e shef kush e ka bërë. Sinqerisht. Vetëm ju dy keni qenë. Betohem se s'e kam problem, po kur them jo, them jo. Edhe jo për shumë se dhe ke thënë në kanë dalë po. Unë betohem për këtë. Jo ke thonë edhe atë ditë, edhe për atë jo. shpirti. Nuk është lojem, nuk është lojem edhe këtë Po lojem. jo, se e keni atje krimin, e keni atje, ja, ju betohem atje. E keni atje brenda. Se ke bo. Është fare mallkume kush e ka bo. Majani me. Ke gjeni atje, për mu kapi, a do mi thika, grisini krejta. Tut jam mirë se pëse. A e ndigju të sigurt? Po, a duan të bëjnë lojë, tha? Që këto janë të asaj, a? Tha, pastaj nuk ishte lo ideja ime, tha. A, Dikush kujt ja janë ka këto? dhënë ide. Kujt janë këto? Që këto janë të Jo, asaj, jo. a po? Nuk e di, prit, prit, jo. Po, Silvanës. unë e gjuam se e po thoshe nuk ka qenë ideja ime, Nuk ka qenë ideja dikujt ime. tjetër. Kjo në që, a du me bë lojë? Po e Okej, ka një ne e mbron, thot jo, jo. Neve ja lëm O, aty. u fre ajo. Ne ja lëm Unë këtu e dallova, fillim. jo po i dredhej buza. Ne ja lëm këtu fillim një herë mu të bari, pastaj po që sa shoh që ja ka Po, bërë. lërja këtu, lërja pa këtu, big, Shtu, shtu, shtu. sa të vi. Nuj, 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 mire ka. nuj, nuj. Këtu, këtu, prit një sekundë, Prit, mama, prit vi, prit vi, o mama, prit, prit, prit. Mama, prit vi. Jo nuj, jo, jo të lumi. Po ja tani Që lum, lum, lum. Kesi e përhapi lajmin. Prit, prit në dale. Para Ja, i syve, ta shohe se se. Si Kujt janë luhet. këto, janë të nurit? Shko mbledhja këtë Do, tesha jo. këtu. Jo, janë të asaj. Daluni pak, se se keni dëgju tamam, se tani po më thon Daniela që ka bo Ganiu, jo Daniela. Meruni vesh jerë me dy rob para se të veproni. Dëgjoni saktë njerë, kur spiunoni nga dera. Se më një tesha të Do vje dhe Daniela, ju të dy flisni. është pjesë e imja të na përcjell informacionin, kaq. Vetëm veproni pa bërë tamam. Kjo është loja atyre, atëherë është edhe e imja. A tha kështu Ester? Mund ta ketë thënë për ndonjë gjë tjetër. Tani ajo nuk ka pse të gënjejë para kamerave të Por gjova, por gjova dhe këtë që tha kjo nuk ishte ideja ime. Kështu ishte. Po sot ideja tani, sot se tani ama ka marrë mundia Do presim këtu derisa Kujt është ideja, kush e ka bërë? Po, kush e ka Se bërë? i deti shohin në televizor. Po, ju e ka bërë, po. Duroni do merret vesh më prajë. Po, nuk e kena bo. Më, ej, jo kostume, jo kostume që kam emision. Sot u mani bre, sot u mani. E ke bë, ti e ke bë. Hek ma dorën, to. Ti e ke bë. Kalli, veç nëse s'dalë, Kalli. Mojën më mirë që qatë i dente. Ku janë bo batumia? Po me dalë me vashë zezë. Kush e ka bë pra? Meri kalli. Kush e ka bë? Meri mirë kalli. Kush e ka Kush e ka bë? Meri komplet. Si kalli, kush e ka bë? Meri jo, kalli. Po kush e ka bë? Si kalli. Që që do. Qa? Mendoj se do dal unë. Që që ashtë blokin e shtynë e vetë. Po shtynë vet. Kush e ka bërë tani? Po di më. Të dy e kanë bë. Nga, që si Të dy e kalli kanë kalli bë. vetë që të nërthy. Donin prime. Të dy i keni bë. Të ju dy i keni bë. Nuk e kam bë unë. Ose ke bo ti Vesh, me do. vesh, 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 Se kam parë, po nuk e kam bë unë. vesh nëse A e se ke kall. bë? Kush i ka bë? Tania. Kush i ka bë? Prisi të Vesh nëse dalin. se kall, vesh nëse si kalli, kalli. Jo si kalli, unë si kalli ti zhuj aty. Si thaj normal. Thaj. Si? Alla e shen prime tani. So gani një edhe për hudër thot. Pas e O, unë shkova e veta, më Gania nuk Ka e ka qenë bë. pjesëmarrëse, thot. Levica nuk jep informacion. Hajde, hajde bonu kalli tash. Ja pa shojë. Kalli, ja pa shti, kalli. Merë këto gjërat. A do edhe këto? Po. E ka bërë Daniela. E ka bërë Daniela. Se do mi preke, do mi marr. Do merret vesh për dy ditë. Po, s'ka ani, lidhje, le, po. dy ditë, dy ditë, le, se sot nuk bëm më barësh. Se më prish shumë, plon. A kam bo, kam nga bo. E ta marrë mëna që këm bo, në? Hmm? A beson që këm bo, në? Jo. Unë këm bo. Jo, se besoj. Esteri mirë. Ti e ma e mira. Se besoj që ke bërë. Unë, unë këm një hak mirë, që ati që më ka impliku. Më ke që ishte. Për që të thash kallë me këtë ishte, a, a, kush do që është? Sa kënaqësi, e di të bashkë dhe valsi, valsi. Sa kënaqësi, kur dëgjoj valsin tonë në këtë pranverë, ai përsëri po na fton të vallëzojmë si atë bashkë me pranverën dhe ti lulëzon. Lartë. Lule ploter që në shpirt më gjallëron. Valsova ti jo, dy të bukrina dhe fushat tona i përshkon. Kush për të një.